Këtë Kosovë, po hëtë sënë ka thikë... Ishtë kryetarë, ishtë kryetarë, në vekullë. Po, po, ka thikë një kompani amerikane, se ju e zë dhujtë në jesu. Po, a një me ta kuj fjalinë. Po, të po. A po me ndonë një rajë një, që ajo është adresa. Se kryeministri ju e po këtë për ju, ku ne dojë me investu në Kosovë. Këni rektikë. A nuk i tram kjo investitore në mundë ju. Më së me thirë, që se ka rajt Berati, pas ka rajt. S'po themi që ka rajt, se bezbusin pa. One që po thëm, one ka thëm të vërtet. One bre po thëm, s'ke nevojo me marë përgjithsin. A me nërin që i vjen një kompani me investu në Kosovë, kur është që kryeministri ati shteti, po thotë ka me pas, mundët rëzeti lorë. Jo, ka thëm dhe president, ja, gjisho jo. Falale, le misë të njoj. A me, a ishe shkuti me investu, si investitore sukseshme, në një vend ku po pritet me pas si pas kryeministri. Ti mendon që s'ka rrezik. Këtë është drejt. Unë mendoj që ka rrezik. Kryeministri vendit mendon që ka rrezik. Që ti s'ke argumente me falel. Edhe tash investitori vjen, çon se kryeministri për gjenjë kapitoj ka jomër këtora. Çore kena sa mirë, do ku vestin, Serbia është mirë, Rusia s'ka ku dorë. Ministri vjen me rrezik konflikti, as ka rrezik. Kryeministri tash me gjenjë. Me mill gënjeshtra, me mill gënjeshtra. Po në shkollë si që ti të dëgjojmë, ta dëgjojmë, ta dëgjojmë Nushin. Nëse Kosova është vendi me prosperitetin më të madh në Ballkan. Po, kemi bomb zhvillimit ekonomik, po, dhe ju ftoj për investime. Po te tillë ka pas edhe Ukraina. Kubre, rrezik nga lufta e cila ndodhi, po domethën se s'ka pas investime. Po s'ka pas. Edhe çka tash kjo pi trem, ka po i ka trem more korrupsioni edhe krimi. Edhe rrena të ndërtuam mbi hajde ti mu bi matallin e investo tani këtu. Nuk i trem Albin Kurti që do të shkon rrezik. Ku do shkon? Jo, hajde për ndretna. Është vërtet që është një luftë në Kosovë, po është lufta mes ministrave, cili po kesh përdor më shumë. Jo, luftë në Kosovë ndaj ministrave? Jo, ministra deri me tjetër. Është